ju ngjatjeta të gjithëve. Rikthehemi në bisedën tonë të radhës, në takimin tonë të radhës për të analizuar dhe për të parë zhvillimet e mëdha që janë duke ndodhur kudo nëpër botë. Kolonel, u tha atyre në Tel Aviv se Mosadi e din dhe është i informuar, por nëse nuk ju ka informuar, ju duhet ta dini se gjunjët e mia tashmë janë duke u dridhur. Kjo lloj dridhje, si një ekspert i body language-it që jeni i gjuhës së trupit, i vjen si rezultat i riformatimit të botës dhe ky nuk po gjën një bilet për në botën e re, apo është një dridhje e cila i vjen tek gjunjët sepse pushteti i tij po bie dhe pesha është shumë e madhe që po e dredh komplet me gjithë gjunjë dhe me gjithë trup. Si e shikon këtë moment? Psikologjik dhe psikiatrik. Absolutisht. Askush më mirë se Izraeli nuk ka informacion për kryeministrin Rama. E njohin mirë. E njohin mirë sepse një pjesë e madhe e shërbimeve të tij nën maskën e industrisë ushtarake, bashkëpunimit politik, këtyre think tankave të cilët afrohen për të blerë lobim tek administrata Trump, por jo vetëm, e din që ai është një mashtrues ordiner, njësoj siç thonë vetë të gjithë drejtuesit, të gjithë pa përjashtim. Ju jeni i bindur, kolonel, se Mosadi e di se ky është mashtrues dhe ordiner? Të gjithë drejtuesët e opozitës izraelite e din shumë mirë se çfarë është Edi Rama. Një lider i cili përpiqet atje të tregojë mbështetje që nuk ka asnjë rol, Edi Rama nuk ka asnjë rol për mbrojtjen e hebrejve gjatë luftës dytë botërore. Ato që kanë një rol të jashtëzakonshëm është ish mreti Zog, qasja e tij, pastaj pas largimit të tij edhe qeverisja e cila Zogu për hir të vërtetës, mbreti Ahmet Zogu i pajisi me pasaporta. I pajisi me pasaporta. Pra ky s'ka asnjë lidhje. Po të kishte qenë ky do i kishte dorëzuar i pari për interes karrike. Ky po dorëzon popullin. Ky po dorëzon popullin shqiptar. Ky është gati të qesi Shqipërinë. Çdo gjë vetëm që ky dhe banda anti-shqiptare e rilindjes të qëndrojnë në pushtet. Ky po shet popullin e vet që futet ka pas me i bën namin. Kush i jep te pazarin më të mirë? Ky jo do i shiste. Ky po shet, po zbraz vendin e vet. Duke sjell këtu të tjerë, jo më ky do mbroj hebrejt dhe këtë e din shumë mirë ato. Ato po e përdorin sepse ky ka akoma kesh me shumicë. Do ja marrin dhe pastaj do i thonë, siç e kemi thënë edhe herë tjera, nuk kemi çfarë të bëjmë se shiko, ti pas ke probleme pafund, ti pas ke lënë gjë pa bër. Çfarë do të bëjmë me ty? Ty s'ka asgjë çfarë do të bëj. Dhe ju e dini se si vepron administrata amerikane. Administratat amerikane gjithmonë, në momentin kur ti përbën rrezik dhe kërcënim, ti nuk ke më asnjë vlerë dhe sa do të paguash para, vendi jot është tek Erion Veliaj dhe tek të dënuarit hajdutët e tjerë të rilindjes. Tani për sa i përket body language, arsyeja që Rama ishte duke rënë fikët, mezi merrte frym, mezi rriten këmbë, ishte i stresuar, e pasqyroi shumë qartë në Izrael, jo vetëm gjysma që e abandonoi e injoroi plotësisht, por edhe zgërdhimet e një pjesë të madhe që nga kryeministri Netanyahu. Kujdes, kur zgërdhiet Netanyahu, ka një kuptim të jashtëzakonshëm nga mbrapa dhe bashkëpunëtorët e tij. Mirë, Rama, nëse nuk ka arrit me kuptu këtë, do ta shfrytëzojnë, do ta rjepin, do ja marrin gjithë paratë që ja ka vjedhur popullit shqiptar dhe pastaj ai fati i tij, ju e dini, marsi maksimumi prilli. Marsi maksimumi prilli për shkak se çfarë do lloj mase që të marrë ky, as gjykatën kushtetuese, as Spakun, as BKH-n, edhe pse ka tentuar t'i kontrolloj dhe i ka kontrolluar deri para pak kohëve, administrata amerikane është e vendosur për ta pastruar një herë për gjithmonë politikën shqiptare në mënyrë që të krijojë një klasë të re politike e cila pastaj në 2-3 dekada të ardhshme të vazhdojë linjën e interesave shqiptare, por edhe amerikane në rajon. Të falenderoj, kolonel. Kemi dhe një moment shumë të rëndësishëm të kësaj vizite,
Tha unë kam qenë ortodoks, jam bo katolik, gruan e kam muslimone, jam lider muslimonsh, qunin e madh dhe gocën e madhe të ardhur nga kapitujt e mëparshëm të jetës, i kam ortodoks, këtë të voglin kam qef, të mos e ndaloj edhe po më bo qifut apo hebre, nuk e kam problem, do të knaqesha shumë. Ky si a ka iden, apo bën sikur, apo është në lap e sipër, se qifut nuk bësh do t'i herë, e para. Ma leo se ta spjegoj unë këtë. Ma lërë mu këta. Po ta lë, gjithë topin e këtë ti, po du ta bëj pyetjen deri në fund. Qa është duke bo ky i çmendur, mo? Ku kujton se po mbrim me fjalë? Po tallet me ata atje, apo me ne këtu, apo me botën me fjalë? Ku? Çfarë po ndodh? Kjo tregon gjendjen e destabilizuar të trurit të Ramës. Spari për gjithë shqiptarët, fatmirësisht falenderojmë Zotin që na ka dhënë një besim, secilit nga ne, pavarësisht se çfarë besimi është. Respekt për besimin e të gjithëve. Për respekt për besimin e të gjithë dhe për respekt për besimin ton individual. Absolutisht. Që kemi absolutisht maksimal. Së dyti, Shqipërisë i dha pra votuan një kryeministër të pa fe, që nuk ka asnjë fe. Edhe po të hymë tek origjina familjare, shumë pak e lidh me Shqipërinë, qoftë nga nëna, qoftë nga babai. Megjithatë, ky është gabimi, faji atyre të cilët e kanë votuar rilindjen. Kujdes, nuk them Partinë Socialiste, sektin e rilindjes, sepse ka me 10 mijëra socialistë. E kemi thënë këto kolonel në çdo bisedë, të cilët janë gati për të shpërthyer, për të filluar rebelimin. Mbaje mend, këtu do të jemi, kjo regjistrohet në YouTube, kjo bisedë, shumë shpejt do fillojë rebelimi kundër hajdutëve të rilindjes, nga baza e Partisë Socialiste, të cilët janë kundër këtij sekti antikombëtar. Më kanë kontaktuar mua, kolonel, më kanë kontaktuar mua në nivelet më të larta, të thonë Kreshnik nuk na përfaqëson, të lutem bëj dallimin mes socialistëve dhe këtij mafiozi, dhe të këtyre mafiozëve, ne duam Shqipërinë, ne ju duam ju të gjithëve. Kanë kërku shumë nivele të larta të majta socialiste, nuk jemi ne ky, po na ka kap peng. Është detyrë e tyre si do të rebelohen. Ky çfarë po bën me këto mesazhe? Së dyti, kjo tregon ignorancën totale, mungesën e njohurive minimale se si veprojnë hebrejt. Duhet që të kesh nënën hebreje që të marrësh pasaporta që të bësh. E nuk mund të bësh nga një prind pa fe, kurse për zonjë nuk e di se çfarë besimi ka zonja e ti. Zonja Basha Rama është deklaruar tri Ramës si muslimane sunite. Kështu ka qefa i ta prezantoj. Zonja Basha Rama, e cila në shtesë të hajdutërisë të ministrave të rilindjes, është edhe kjo një krye hajdute që nëpërmjet bankave, Abi Bank dhe jo vetëm. Po i duhet ti kolonel, mund t'i duhet një cover musliman për të mbulu gjithë këtë, që nuk jam vetëm një nga gabimet, dhe në këtë emision, në këtë platform, një nga gabimet më të mëdha, mungesë vizioni e Erdoganit ka qenë mbështetja e Edi Ramës, i cili e ka mashtruar në mënyrën më të paturpshme mbështetjen e jashtëzakonshme që ka pas nga kryeministri Erdogan, gjë të cilën po e kupton me shumë vonesë Erdogani, pavarësisht dërgimit në Turqi të Mamica Kastriotit / ministres jashtme, serviljes më të madhe të Edi Ramës. Zonja Spiropali, e cila u prit edhe nga ministri i jashtëm Hakan Fidan dhe nga presidenti Erdogan. Po ju vija aty, kolonel, kemi 2 qasje në këtë moment. Dhe unë, si një dekriptues i mirë, dua të më sjellësh opinionin tënd për këtë. Kemi një qasje që na vjen nga Greqia. Dalin disa personazhe atje të rëndësishëm, të cilët thonë e kemi mbështet këtë personazh me bursë në Greqia, sepse ishte biri i një nëne greke, me origjinë greke. Dhe jemi shumë të penduar që e kemi bërë,
Ndërkohë sot agjencitë e Erdoganit kanë zbrit po e masakrojnë. Kolonel, e ka lëshu Greqia me gjithë Turqinë, apo janë duke bërë ata rolin e vetë në këtë moment, sepse Erdogan nuk do ta ka përdi let qindra miliona euro armë që i ka premtuar Rama Izraelit për t'i blerë, ndërkohë që avionat ja jep ai falas, shërbimet ja jep ai dhe shumë mbulesë i ka dhënë politike gjatë 13 viteve dhe unë e kam refuzuar këtë qasje të Erdoganit dhe të Ankaras zyrtare. Si e shikoni këtë moment, kolonel? Po e lëshojnë edhe grekët edhe turqit, apo thjesht është një suva momentale që po përdoret për të treguar distancim nga ky njeri që po bën gjithë këto çmendurie? Të kam thënë me siguri absolute, për te modestisë, që të gjitha analizat që thonë në këtë kanal, në mënyrë të veçantë, ndiqen nga ambasadat dhe jo vetëm. Dhe analizat që kemi bërë ne, denoncimet që kemi bërë ne, shkencore, për tradhtinë e Ramës ndaj Erdoganit, më në fund ka shkuar në veshët e atyre që duhet shkoj, dhe kjo s'është asgjë më pak se ajo që ne kemi deklaruar gjatë 3-4 muajve të fundit, për gjithë ata që na kanë ndjekur, që i kemi thënë, do të vi dita, i kemi bërë spari thirrje Erdoganit për ta qartësuar në lidhje me Ramën, dhe së dyti, e kemi parashikuar këtë që po ndodh sot në Ankara, në Ankaran zyrtare, për shkak se ky sa herë që ka probleme, e hedh poshtë çdo mbështetje të një vendi të caktuar, pra është mosminjos. Ka ikë si mosminjos në sport, ka dalë si mosminjos. Ka shkuar si hajdut, duke shit sipas deklaratave të Fatos Nanës, si hajdut nëpër urat e Parisit, duke shitur cendet vjedhura, kulturore, kulturës shqiptare, dhe erdhi si mosminjos në bashki, erdhi si mosminjos në bashki, krijoi bazët, volli, shpiku teorinë e dhënies parave për çdo ndërtim, faji dhe mungesa vizionit Partisë Demokratike 8 vite që ishte në pushtet, që e la të forcohej pafundësisht, sepse ju e keni parë çka ka bërë ky. Ky si ka dhënë asnjë gjë bashkive, ja ka prerë gjitha. Dhe është mungesa vizionit tyre që e la Ramën të arrinte deri në këtë ditë, dhe mungesa e integritetit dhe mosminjojës ti, pra shpallja e deklarimi si mosminjos ndaj gjithë mbështetjes që ka marrë ndaj Erdoganit, duke mbështet Greqinë, Izraelin, kundër aleancës Turqisë, pastaj duke tradhu Greqinë, duke u bërë me Izraelin, pastaj duke tradhu Amerikën, pastaj duke porosit gjithë mediat çajnë Trumpin, pastaj duke u servilos Trumpit deri në atë që thuhet këtu, por që është i dëshpëruar Keshnik se ai e di që fundi i tij po vjen dhe ai nuk e pranon fundin e tij përballjen me drejtsinë. Ka hallin e përballjes me drejtsinë, kolonel, apo ka hallin e fundit, sepse tek e fundit kjo botë është e përkohshme, nuk mund të jesh gjithë jetën në pushtet, nuk ka 500 vjet pushtet. Ky ka hallin e burgut, apo ka hall se nuk e sheh dot veten duke bërë zgarravina, që i thot piktura atje ke bunkeri vetë në Surel? Absolutisht, fillimisht ka problemin e humjes pushtetit, dhe së dyti pastaj ati çmeri që do ta pasojë nga mrapa, sepse krijimi i qeverie të përkohshme por me kohë gjatë, jo të zgjedhur nga partitë politike duke zgjedhur njerëzit e tyre, por një qeveri e kalimtare, e cila do të mundsojë luftën ndaj krijimit të organizuar, spari pastrimin krejtësisht të shërbimit informativ kombëtar dhe të drejtuesve që kanë dalë nëpër video erotike. Së dyti, pastrimin e policisë. Po presin njerëzit dalin videot erotike se i kanë qef të filmat, po s'po dalin akoma, thonë. Nuk mund dalin videot që janë objekt i investigime për arsye. Keshnik, me lejo shumë modestisht të siguroj që, siç e dini edhe ju shumë mirë, që një nga interesat kryesore të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian është rujtja e stabilitetit. Nuk mund të lejohet që Shqipëria të kalojë në destabilitet, sepse krijimi i destabilitetit të Shqipërisë do të krijonte kushtet për shfrytëzimin e tyre nga ana e aktorëve jo perëndimor, nga aktorëve antishqiptar,
fatkeqësisht një pjesë e madhe të cilëve drejtojnë sot edhe politikën shqiptare, ekonominë shqiptare, mediat shqiptare, por jo vetëm. Por do ta përkeqësonte edhe më tepër, ndërkohë që vëmendja e Shtetit Bashkuar të Amerikës është e përqendruar tek Rusia, tek Kina, tek konfliktet e tjera në të veçantë për momentin, tek Irani. Pra besoj që jam i qartë. Qartë. Kolonel, më duhet opinioni yt për një lojë shumë të hollë që po luhet në Shqipëri në këtë moment. Kanë dalë disa lëvizje që kanë prapa skenë religjioze islamike, të cilat duke përfituar nga kjo idiotësi e Ramës atje në Tel Aviv, i ftojnë njerëzit në protesta gjoja kundër Izraelit, por në këtë moment do të japim mbështetje, thot, lëvizjeve të reja, partive të reja komuniste që po lindin në Shqipëri, sepse ata janë të vetmit që guxojnë të shajnë Amerikën. Ç'është ky pislëk që luhet këtu, kolonel? Kush po e përdor këtë kartë, sikur këtë aleancë islamiko-komuniste, kush është arkitekti? Pra këtu kërkohen vazhdimisht njerëz që o të shajnë Amerikën dhe të vetmit që e shajnë, thot, janë kryetarët e këtyre partive apo lëvizjeve politike komuniste. Çfarë synohet? Sheh me i gjë këtu prapa? Absolutisht që është pjesë e planit të shërbimeve inteligjente në mënyrë të veçantë të dy vendeve antishqiptare, të cilët nëpërmjet shfrytëzimit të këtyre gabimeve trashanike, keqdasshë të kryeministrit Rama, në mënyrë që të bëjnë thirrje që të ngrihen për të rrëzuar nga pushteti, në mënyrë që të përballet me drejtësinë gjithë klika e rilindjes që kanë vjedhur Shqipërinë e kanë shkatruar kombin. Këto janë çësje të cilat po përdoren jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Kosovë, nëpërmjet disa masave për katolizimin e masave të caktuara, të gjitha të investuara nga shërbimet inteligjente ruse, serbe, edhe të një aktori tjetër që unë s'po e përmend këtu, për ta destabilizuar Shqipërinë, për ta shfaqur Shqipërinë, që s'është absolutisht e vërtetë, si anti-amerikane nga një anë, ndërkohë që të gjithë drejtuesit kryesor të komunitetit musliman bëjnë biznes dhe kanë bërë miliona euro. Kujdes ju drejtues të komuniteteve muslimane. Absolutisht ju nuk përfaqësoni as Dritan Demirin, as Kreshnik Osmanin, as një pjesë të madhe për disa dhjetra mijëra besimtarësh të moderuar që janë shtetas të Republikës Shqipërisë. Jeni duke bërë gjunahin më të madh, duke shfrytzuar atë që ju ka dhënë atë post për të pasuruar vetë. Nuk ka krim më të madh se po bënin ndaj fesë dhe ndaj besimit. Tani, këtu është çështja e ligjit, kolonel, se punë e Zotit nuk e marrin vesh ne, se këtu është biznesi i madh. Nuk po flas për komunitetin musliman si zyrtar, ka lëvizje poshtë që vinë me bilbil nga lart. Pislëku është shumë i madh. Çfarë është? Ne po mbështesim Palestinën dhe të vetmit që e mbështis kanë Palestinën, Shqipëri, që kanë partitë komuniste, sepse këta komunistët janë të vetmit që guxojnë me shah Amerikën. A kupton çfarë lloj prostitucioni bëhet? Është lëvizje anti-amerikane e cila përsëri drejtohet e ka përveç shërbimeve tuaja e ka investimin brenda nga rilindja. Mos kesh as dyshimin më të vogël. Kanë miliona dollar që përdorin të gjitha format, to kanë bler, vetëm ne dy edhe një pjesë shumë e vogël kemi ngel pa bler. Këto kontrollojnë çdo gjë, lëvizjet e majta, edhe siç ta thash, unë nuk e kisha për komunitetin musliman leadershipin. E kisha se do vi dita që do dalë edhe me emra. Kam informacione nga brenda që marrin miliona euro me parat pista që janë bler dhe i kanë shërbyer në mënyrë të veçantë Erion Velis, në fushatët e tij, por edhe qeverisë Rama. Edhe përdorimi i atyre grave me Shamia falso si deputete kur i ofron Rama. Rama njeriu më anti-musliman, ta kam thënë gjithmonë.
Jo, Ë? unë nuk e kisha Tenton hallën se maj- propagandën fetare e Shlesi- kemi shpjegune, por edhe Netanyahu kodo sheh për mondi 6 herë. Populli muslimanët shqiptarë tha kanë bërë çifutët, a kupton? Kanë bërë të brejt. për Kishte cilën jemi konotacion se krenar. donte legitimitet ai dhe jemi krenar pa diskutim që ky popull dhe paraardhësit tanë e kanë bërë këtë mbrojtje dhe unë jam i sigurt që do ta bëjnë edhe 1000 herë të jepet mundësia. Absolutisht. Bashkë me ortodoksët, bashkë me katolikët. Gjithmonë, secili nga ne do ta Sepse bëjmë pak. ne këtë burnin me gjithë krizën që kemi kolonel e kemi thellë geneve tona. Po dhe jo nuk në ka kurriz mund. të genocidit, të Absolutisht. popullit tjetër. Absolutisht, jo Në ata që kurriz bëjnë të genocid. genocidit të popullit tjetër. Kur në kurriz të popullit shqiptar. Dhe të Absolut- interesave kombëtare të Shqipërisë. Absolutisht po. Këtu vim tek një qasje tjetër se po luhet shumë pis kolonel me këto lojra. Ky lideri që del ke pranvera Boraka e thot unë jam lider musliman, atje thot jam çifut, këtu thot Është jam mashtrus, ortodoks. është mashtrus. Është mashtrus, sigurisht këtë Është din njerëzit mashtrus kolonel. klasik. Po kemi ca specie këtu në Shqipëri që është pjesa debile e popullatës. Bravo na ke, sepse po ndihmojnë mediat e prime time-it. Një gazetare e fuqishme, Mikesha juaj, Duma, më ka tronditur kolonel para 2 netësh, tha si ka mundësi, tha, zoti gazetar, pyeti njërin nga të ftuarit e saj, zoti Karamuço, si ka mundësi, tha zoti Karamuço, tha të bashkojmë, tha, ndërmjet Ramës së kërkuar nga Spaku dhe Ramës, tha, që pritet me këto ndere në Tel Aviv, tha, a rrin këto të dyja bashk? Ç'është kjo strategji degenerimi për këtë popull kolonel? Ç'a po ndodh? Më thuaj, lutem, se nuk e përballoj dot, nuk e gëlltis dot. Populli shqiptar do të ketë parasysh një gjë që Mhm. personi më i kërkuar i cili është përgjegjës për largimin e shqiptarëve, për vjedhjen e shqiptarëve, Mhm. ishte atje përballë një personi të kërkuar, të urryer, pa të kërkuar nga gjykata penale ndërkombëtare, i akuzuar për krime lufte dhe për genocid. Pra ishin dy persona të cilët kanë probleme me drejtësinë, Mhm. njëri ndërkombëtare, tjetri ndërkombëtare dhe të brendshme, sepse ju e dini që Netanyahu akuzohet edhe për vjedhje, edhe për korrupsion masiv nga qeveria, pra nga prokuroria e tij, dhe hiq më pak se para një jave, personi përgjegjës jetonte Netanyahu pas disa kërcënimeve, më në fund u aksidentua, u bë cop në një aksident për cilën opozita nuk beson që është aksident. Këto të gjitha të deklaruara nga mediat. Dhe ky teatr i mediave edhe i këtyre stacioneve është pjesë e propagandës, dizinformimit, luftës psikologjike, njësoj si Putini me mediat me Russian Today që bëjnë në mënyrë të patupshme televizionet shqiptare. Kolonel, mesazhi është për popullin që ta debilizojmë apo është për Spakun që mos e prekni këtë? Se ti thuash njerëzve si mundet të hetoj Spaku një kryeministër që pritet në Tel Aviv me këto ndere, pra nga hebrejt, pra nga ata që drejtojnë botën. Duan të idiotizojnë njerëzit këta, apo duan t'i thonë Spakut mos u afroni ke Rama? Të dyja bashk, por ju e dini që Spakun ato nuk e kalojnë dot kësaj rradhe, sepse Spaku kërkon accountability për të gjithë zyrtarët shqiptar, pra përgjithësi përballje me ligjin për të gjithë zyrtarët shqiptar që kanë vjedh popullin shqiptar. Edhe Duma, edhe stacionet e tjera prime time janë atje për t'i dhënë oksigjen kryeministit Rama, pa lep sa qesharake bëhen kur bëjnë sikur domethënë se ne thot kemi folur kundër Ramës dhe hajdutëve të rilindjes. O ky Zoti Curi është i lezetshëm ai, tha. Askush më shumë se unë, tha, nuk e ka sulmuar Ramën. Por tha, me këtë ndërë që po i bën Shqipërisë, tha, unë do ta kisha votuar me gjithë qef, tha ta. Janë të gjithë në payroll, Kreshnik, Osmani, të gjithë
paguen me paratë e vjedhura nga shqiptarët. Kjo nuk ka asnjë diskutim, kolonel, po mua më çudit. Absolutisht janë të vjedhur sepse si ka mundësi që ndërkohë që Shqipëria mbizotërohet nga krimi organizuar, kontrollohet politika nga krimi organizuar, nga politikanë të cilët vetëm vjedhin Shqipërinë, investime 230 milion euro thyen çan rrugët pa kalu një javë, tunele qindra milion euro, të gjitha rrezikojnë jetën, vjedhen, shkatrohen dhe prandaj paguajnë këto 5-6 oligarkë dhe këto 5-6 media që të gënjejnë popullin shqiptar. Prandaj Rama tenton sfundmi për t'i mbyllur gojën shqiptarëve. Nuk e kupton dot Rama që është në një situatë pa asnjë lloj dalje, pa rrugëzidhje, do përballesh Rama me krimin, fundi jot do të jetë i tmerrshëm, ashtu siç edhe ti 25 vite më parë vetë e ke parashikuar.